Teksonte, diçka dhe e është një osi mirë në njërëve të drejtsis prej 90-ës dhe këtej. Po? Organizata më madhe kriminalë është brenda policisë të shtetit. Qëtu a thënë me këtë? Edhe brenda sistemi të drejtsis. Përsa ko, edhe nga burimet zyrtare, edhe nga deklarimet të titularve të institucionit të akuzës, të drejtsis, thuhet shpesh që kemi oficerë të lartë në dosjet e shumëta të mafjes, trafiqeve, të krimit të organizuar, tashmë, ka oficerë që janë të përfshirë, janë të pandehur, janë të akuzuar, një pjesë janë e qeli. Kur ne kemi edhe oficerë, edhe prokurorë, edhe gjyqtarë që janë pjesë të dosjeve të mëdha penale, por e sidomos ata të ardhura nga SK Enkër, kur në përgjime theksohet qartë, kur oficeri i policisë, drejtuesi i komisariatit, zëvendësi, shefi i komisariatit, apo i krimeve, ai por operacionale si është në qeli, janë pjesë e këtyre grupeve strukturuara kriminale. Dhe ata informacionet konfidenciale, sekrete, marrin dhe ju dërgojnë grupeve dhe bandave për të nxjerrë prit, vrit se duhet të vrarë shënjestra X. Çka do të thotë që po ti marrim këto elemente, jo vetëm ata nuk janë të gjithë në drejtorinë e përgjithshme, apo të gjithë në një komisariat të caktuar, po gjithë ky ekip kriminal, them që gjendet në atë dosje, që është me uniformën e policisë, me uniformën e zyrtarëve dhe funksionarëve publik, na bën të besojmë që organizata më e madhe kriminale është kjo që paradite punon, paradite dhe mazi, ata punojnë disa turne, punojnë edhe me bandat, punojnë edhe gjoja si rojtarët e rendit dhe të sigurisë. Dhe ky kompromitim, ky element pasigurie i brendshëm i asaj organizate që duhet të ketë tjetër status, tjetër tagur, dhe natyrisht ka. Jam tërësisht i bindur që mbi 90% e trupës policisë organizatës ka një përkushtim dhe sakrificë ekstreme. Është një numër jo fort i vogël, por që e kompromenton punën e tyre, detyrën e tyre, vullnetin e tyre dhe njëkohësisht motivimin. Dhe nëse kjo mungesë kohore e pastrimit të brendshëm, sa më gjatë të shkojë dhe sa më tepër të shtohen të rekrutuarit të tjerë të grupeve dhe të bandave kriminale, atëherë edhe organizata duhet më e plagosur, më e pafuqishme për të luftuar, përsa kokat e tyre, një pjesë, po flas, tashmë janë edhe me emra në prato dosje, e ndajnë kohën profesionale atje në anën e paligjshmërisë dhe jo në krahun tjetër. Pra nuk janë përballë krimit, janë në krahun e tyre. E kuptova. Pra kështu e shpjegon. Kjo sipas meje të kriminalitetit të vrasjeve ditëve të fundit. Edhe terren, edhe informacion, edhe garanci dhe siguri të cilët na mungojnë ne po u jepen atyre.